E njërë dhe shikajmë rap në këbol, bo kiba bë defi u website e një bëndo nërmat dëmë e registration për të hoj. E bëng atë që split license kënë të hoj, defi u website e gjanë, u porë danë dhe kap një sign in botëm që dhe pabën. E që të klik kurun, smart pass registration window call bë, e i system e registration hoj e take. Shumos të projegjën një këtë regullik e purun kurun, email, password, password një shtë të kurun, proton nam, po dhe bi, ap një gjendë e shërë bashinde. Këtë regullik e purun kura pori, ap në këbi bëharë shërë tabulit e shumot hëtë hëbë. E guni shab dan ve purun e bong screener dan deki u bojuk të baksir pashe kinki checkbox qip kurun. Purun korar pori, sign up botëm e klik kurun. Sponsor erëm namer dike mu në gjok din. E ki be bohara shar taboli ru pori njër dhe shtë hobe. Gje bëk tjap në kamën dron gjani eqin, tar namer shate gjo gje eki namë dhe ta hole të ke e ki apto dhe referral linker gjo ne bolur. Një bondo nërmat dhe me registration korar shumuj, on në gruho kore e ki bojt email tika në tjere dres din gje kane apnar access aqe. E qëra am rashu parish kori, gjë ap një kagoj gjë ap nër pasfort li kër akun e bong, e ti e këti një rapot stane rakun gjë të kore ap nër account e akses nahara. Ap një gjë një shop kyqoj tik tak kore takë, ta hodhe ap një shofol një bundo nërmat dhe me registration, e bong ap nër email një shi të pabe konform korar pro i gjo një të shomporke, skrine e këti bartar mat dhe me SMS dhe këte paben. Ap nër mail një shi të pabe konform korte, ap nër mail bong se gjan, gjë një bundo nërshamu e njër dësht të hoje qële bong smart timer e këti email kujun. Ap një gjogje ap nër inbox e email të dekte në apan, të be ap nër spam folder të përika korun. Që ti të email një shi të pabe konform korun, konform email botëm e klik korun, prostu të hojë gjeqi. Ap një shofol bëbë smart passer gjon në, një bondo nërmat dëme registration koreshin. Defi website e gjete, go to defi u botëm e klik korun. Defi website e gjan, u porra dan dike sign in botëm e klik korun, e bon login korun, dashboard kulbe. Peçi scroll kore ap një split license bi baga kruer gjon ne u pull up the license gullir e kitalika dhe këte paben. Ap naru po gjuk të license të kënjër bachon kurun, e bon kruer purchase botëm e klik kurun. E ki window u kulbe, gjakin ap nake e ki ortu prodaner pot duti ki njër bachon kur të kulbe. Altima njër bachon kurun, baksi qek kore shërta bëllir shate ap nar qëk tjër kontrakt ba dil një shi të babaj konfirm kurun. Gje window të kole, shekane altima e poriman e bong ap një gjemani bë gërvaletër tika nër adres që të njërgjish të poriman të stanën të rrmadëme transfer kër të qaqen, ta njërdeshe të hobe. Mobile, app të ke lenden patate, tika në të QR kohët i shabe o palë vë gjabe. Orë të prëdan kër të njërgjish të valet e projegjon një poriman patan. Ap një skrin e shej poriman të dhe këte paben, tik sheta e patan e bong pëjmën big of të rrmadëme notification nër gjon në OPK korun, e kon ap në kë etike active kër të hobe. Etike kër të hobe, my license bi bakë gjan, kroj kryto license të ke ku gjun, e bong activate botëm të klik kuru. Ap një gjyti activation history dhe këte qan, ta hole activation history të abë gjan. Gjyti ap nër kono doru nër prosë take, ta hole ap një shop shumë e amadr help center shohaj dhe dole patate parben.